Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miq. Mirë se u gjejmë edhe sot në takimin e radhës së premte, data 12 janar 2024. Do të jemi bashkë edhe për sot në këto 2 orë parë të mëngjesit. Jemi në Ora News, në emisionin Ora Juaj dhe në Radio 96.7 MHz. Nisim kështu programin edhe për takimin e sotëm. Do të jemi në pak minuta të para dhe komunikimi do të fillojë më shpejt se javën dhe muajin e kaluar. Pra sekundre dini do të ndajmë pjesën e parë në 2 pjesë, 10-15 minuta do t'ju informoj, për mes lajmëve në oranjews.tv, shtypin ndërkombëtar do t'kthehemi shumë shpejt me telefonatat tuaja. Kështu që na ndiqni fillimisht me lajmet nga vendi në oranjews.tv, video dalin të tjera pamje nga dhuna në familjen Loka, djali i dërgon mesazh të motrës, babi porre mamin. Akuzohet për pastrim parash, reagon Erman Mamaqi, lajm i rrem, nuk jam i përfshirë. Ekzekutimi me snajper 23 vjeçarit, FNSH dhe Renea blindojnë Vlorën. Shtrime dhe vizita të shumta në spitale nga viroza destinës, ja si raportohet situata në Korç dhe Durrës. Sherifit 2205 raste ju drejtuan gjykatës për dhunë familje gjatë vitit 2023. Alilej, ja disa nga shkaqet që dëgjojnë drejt dhunës. Balla u vendosën përpara drejtësisë 5 persona për dhunë me bazë gjinore dhe dhunë seksuale ndaj të miturve. Aksident në Shkozet, shoferi dehur përplas 4 makina dhe përfundon me mjetin e tim mbi rreth rrotullimin. Aksident në Fier, makina përplas motorin, një person në gjendje të rëndë. Fasonerit nisin vitin me falimente, 550 persona dalin të papunë në Korç, trondice i martuar me 14 vjeçaren, arrestohet 34 vjeçarin në Divjak, prindrit djalin nuk e mori me zorë, e dinim për 17. Përplasen 3 automjete në Dimale, raportohet për 2 të plagosur. Vrasja e Bear Sofis, gjykim në munges për Jemin Sheran, i dyshuar si porosit si atentatit. Përndishte vazhdimisht, ishte fejuarën, arrestohet 27 vjeçari në Tiranë. Vajzat mësojnë më shumë, del analiza notat në vitin e tretë njëta me provimet e maturës. Dyshohet se përdunoj një 15 vjeçare në Korç, procedohet 18 vjeçari. Abuzim seksual në Pogradec, dëshmia e miturës, unë dhe Kledi duhemi, djalin nuk kemi kryer marrëdhënie. Vrasja me snajper në Vlorë, softa ishte i mirë organizuar, autorët nuk kanë lënë gjurmë. Si babas mund të rija pa vepruar, vrau kunadin se i përdunoj vajzën, guri, Greqia e solidarizuar me baba, viktima, një monster. Në akuzë për shpërdorim detyre, shtyje seanca për Vanjur Dakon, ja data kur do të mbahet. Ishte e shtatë zënë, gazetari zbardh hetimet në Greqi, 21 vjeçarja, u masakrua për 8.000 euro nga partneri saj dhe miku i tij, një akuzat ndaj tyre. Pas vrasjes së ish drejtorit të OST-s, njëri nga autorët çau me breshëri kallashi bllokimin e rrugës nga policët rrugor. Dyshohet se u abuzua nga djali i njerëkut, 12 vjeçari, në shtrohet trajtimeve mjekësore. Dita e alfabetit shpallet fest kombëtare. Me sta arrestuarve për drogë në Amerikën Latine dhe shqiptari Fatos Markaj, ja lokali ku mblidhej grupi, kontrollën në disa banesa policia shoqëron 8 persona, asnjë arrestuar për vrasje me snajper të Gzim Sinomatit. Trupi i Sajmirit erdhi pa zemër, në atë dhe familjarët e Sulës protest për para Parlamentit Europian t'i bëhet adënoja zemrës. Po Gradec shkoi për të marrë pensionin, ndronjet në zyrën postare
i moshuarit. Shojmë lajmin nga politika. Mbraho të gjithë faktorët opozitarë të marrin iniciativa në bashkimi, vetëm me bashkimi bëjmë luftë, i bëjmë luftë mazhorancës. Gashi, marrëdhëniet me kryetarin janë personale, po nuk gjete burrni ikën. Teoria Ramos t'i bim opozitës gjata, por shkojmë drejt bashkimit. Bozheku Basha u rikthye nga letargjia e tij, njerëzit ndihen të zhgënjur nga opozita. Shano, Basha nuk do jetë ndonjëherë në gjendje të prodhoj politik, Partia Demokratike duhet të ndahej nga e shkuara. Kongresmeni amerikan letër ambasadorit shqiptar në SBA kërkon mundësimin e votës së diasporës. Berisha u drejtohet mbështetësve nga balkoni, ju jeni shumica, po i dini për Zot Shqipërisë. Basha i përgjigjet reagimit të bardit nga konferenca, nuk bën pjesë e lojës së konfliktit brenda Partisë Demokratike. Nis rituali pas ditëve, demokratët presin edhe Sonde Berishën në dritare. Boçi i përgjigjet flak për flak, Lulzim Basha ka kapërcyer çdo kod moral pas arrestimit të Berishës. Basha në konferencë për shtypër Agon Bardhi, po flet ai që la partin 12 vjet në opozitë. Basha, jemi pro komisioneve hetimore dhe kundër nismës së PS-së, tymueset dëmtojnë opozitën. Vula dhe logo, Basha i qartë, gjykata e Tiranës dhe KQZ vërteton se unë jam kryetari i Partisë Demokratike. Basha, kultura hamuqo, pimuqo e politikës shqiptare të marrë fund s'ka njerës të paprekshëm. Kjo merë fund, nxerë Lulzim Basha, dy vite telenovel në kuvend, vetëm Rama fitues, do t'a fikim. Basha për Berishën në arrest në vjen keq, por i ka sjell kosto po dës, mbështesim drejtësin. Basha, mesazh të fortë Ramës, u je kthyer, lojrave për reformës zgjedhore nuk pinë më ujë alibit, mlidh komision. Rama krijon ministrin për administratën publike dhe antikorrupsionin, ja kush do e drejtoj. Prezenca ose bëj odir, reagon për reformën zgjedhore, duhet të jemi në kohë për zgjedhjet e ardhshme. Tabaku nuk mund të ketë reformë zgjedhore pa konsensus me opozitën. Atë që ka Jankod Nikollës, më keni njoftuar se sot kishte konferencë kryetarëve e papranueshme. Krimi ndaj dijes, krimi kombit, ndaj kombit, në balliu nga 22 milion euro, vetëm 79 mijë euro janë përdorur për kërkim shkencor. Shohim zhvillimet nga rajoni. Vllaim spërdhunoi njëri, bashkëshortja del kundër 50 vjeçarit që vrau kunadin. Emri, thuaj mamit, më ka vjedhur një burë, gjendet 22 vjeçarja shqiptare që kishte humbur në Greqi që prej 12 vjetorit. Ishim pacient të ne dhe u përleshën me armë zjarri brenda spitalit, mjeku u tregon për gjendjen e dy plagosurve në tetov. Vëmëro DPMNE do të marrë pjesë në qeverinë teknike të Talat Xhaferit. Departamenti Amerikan i Shtetit vlera raketave kundër tanke që Kosova dëshiron t'i blejë është 75 milion dollarë. Del video e Greqia, autorët fusin trupin e masakruar të shqiptares Gjergjia Murati në bagazh. Zëvendës Ministri i Mbrojtjes për sasinë e raketave në varësi prej nevojave do tjetë edhe blerja nga Kosova. Një muaj arrest shtëpiak për sulmuesit në kontrollin e fluturimeve në Shkup, të shtëna me armë zjarri për para spitalit, plagosen dy persona në tetov. Prokuroria në Beograd nuk ka dëshmi për keq trajtimin e Sandulovic. Familja e Marigonës kërkon që Arber Sejdiut të rritet dënimi me 25 vjet apo burgim të përjetshëm.
O blaj, nuk do të lejojmë dhunë në veri të Kosovës. 22 vjeçaria shqiptare zhduket në Greqi, i çon mesazh fqinjit. Më kanë marr peng. Shumë lajme nga bota. Finlanda njoftoi se do zgjas mbylljen e kufirit me Rusinë, siguria kombëtare është një çështje kritike. Gjendja e jashtëzakonshme në Ekuador mbi 100 roje burgu mbahen peng. Raketat ruse shkatrojnë hotelin në Kharkiv, plagosen 13 persona. Sulma e rolën ndaj Houth, Sunak thërret mbledhje urgjente të kabinetit britanik. Foshnja 3 muajshe rezulton pozitive për kokainë në Itali, shtrohet në spital në gjendje të rëndë. Arrestohet ish ministri i brendshëm i Guatemalës. Bielorusia fut current time në listën e organizatave ekstremiste. Hezbollahu raporton për një sulm vdekje prurës ajror izraelit. Irani rëmbel anije në detin e Kuq, e njëta u sekuestrua nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zëri Amerikës skenarët e mundshëm të përfundimit të luftës në Ukrainë. Hezbollahu lëshon 10 raketa drejt Izraelit. Zëri Amerikës Blinken do të takohet me diplomatin kinez Liu përpara zgjedhjeve në Taiwan. Ish presidenti rus kërcënon sërish Ukrainën me armë bërthamore. Turqia pa ditë metan i ja përse. Presidenti konservatori Polonis fal dy ish ministrat burgosur. Pas nismës së qeverisë për universitetet, mira student protestojnë në Athinë. Shohim dhe lajme nga sporti. Milik shkëlqen ndaj Frosinones, Juventus kalon në gjysmëfinale të kupës. Gëzon formë të shkëlqyer, Borussia Dortmundit interesohet për Zhegrovën. Zyrtari refuzoi Bayern Munichit, mbrojtësi prezantohet tek Tottenham. Zyrtar aventurë re për Bonucci, mbrojtësi firmos me Fenerbahçe. El Clasico në finalen e Superkupës së Spanjës, Barcelona fiton ndaj Osasunës. Acerbi, Aslani ishin lojtari i shkëlqyer, ka potencial të madh, por varet nga ai. Arbër Hoxha i hap derën Shqipërisë, shpresoj që të luajë në Europian. Në 9 minuta të meri, për gambja në ajer, në avion nuk kishte oksigen. Sa po zgjati kontratën, sulmuesi i Napolit kërkohet nga Chelsea. Në derbi ndaj Dinamos, trajneri Ahmataj, Tirana luan çdo ndeshje për fitore. Sa po kishte mësuar se do të bëj baba, ndronin një talent i garave me kuaj. Pak deri në 4.000 euro dhe shtëpi, Arabia kërkon lojtar për ligën e 3 të futbollit. Me njoftime reklamash. Zmarzic kthehet në telenovel, Juventus gati të përfitoj. Shumë disa lajme në CNN ndërko, që badhe Britania e madhe godasin Huthit mbështetur nga Iranin në Jemen. Sulmet vijnë pasi Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e saj paralajmëruan për pasojat sulmeve të përsëritura të grupit militant dajanive në detin e Kuq. Lindja e mesme në avantazh pas sulmeve të Shtetet Bashkuara dhe Britanisë së Madhe ndaj Huthis të Jemenit. Kush janë Huthi dhe pse po sulmojnë anijet në detin e Kuq? Shihni fotot në teren në Jemen që tregojnë sulmet ajrore të Shëbas në Britaninë dhe Britanisë së Madhe. Prodhoi armësh përdorin SHBA dhe Britania e Madhe për të goditur Huthin e Jemenit. Koloneli në pension parashikon aktivitetet më dha që vinë pas sulmit të fundit në Jemen. Tajvani është gati të zgjedhë presidentin e ri, çfarë është rrezik dhe si mund të përgjigjet Kina. Këto zgjedhje presidenciale të vitit 2024 mund të ndryshojnë botën dhe kjo nuk po ndodh në SHBA. Një dozues vizual për zgjedhjet presidenciale të Tajvanit me aksione të larta.
Do të shohim edhe disa lajme në BBC. Hodhi thotë se Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe do të paguajnë çmimin për sulmet në Jemen. Zyrtarët izraelit duan shkatrimin e Gazës, tha në gjykata. Nuk është lufta e votuesit të rinë të Tajvanit, shqetësohen për që shqetësohen për të, janë punët. Ndërvajiri i ri vezulluës i rrugës së mëndafshit të Azisë qendrore, praktika humbur e lashtë e gjumit të përbashkët. Kush janë rebelët, Houthi që sulmojnë anijet e detit në detin e kuq. Deputetët e Ukrainës refuzojnë ofertën për të goditur ata që shmangin projekt ligjin. Qyteti i Ekuadorit përpiqet të kthehet në normalitet pas tmerrit të bandës. Mirë, ju kemi njohur dhe informuar kështu në këto minuta të para me lajmet në oranews.tv nga vendi, rajoni dhe bota, pak edhe shtypin ndërkombëtar dhe kthehemi në studio për nisjen e bashkëbisedimit me ju përmes dy numrave të kontaktit që i keni tashmë edhe në ekranet tuaja 068 99 00 008, 068 69 22 900, në këtë ditë premte të datës 12 janar 2024, një ditë më e ftohtë kjo se ditët e kaluara, kështu që bëni kujdes sidomos në orët e para të mëngjesit dhe orët e mbrëmjes ku temperaturat janë edhe më të ulta, se në këtë kohë viroza që po kalojmë gripi ke shumë. 068 99 00 008 dhe 068 69 22 900, numrat e telefonit, dhe njëherë për gjithë ju që ndodhni të na bashkoni dhe të bëni pjesë e programit në takimin e sotëm. Do të jemi së bashku deri në orën 8:55, ashtu siç do ditë në fakt, ku ju mund të na ndiqni krahas televizorit dhe në radio 96.7 MHz edhe në live stream në oranews.tv për aty për të gjetur lajmet në kohë reale pa diskutim, por edhe detajet e programacionit në Ora News. Ora është 7:17, kjo është pjesa e parë e emisionit Ora Juaj për takimin e sotëm, e ndarë, si kundër thamë, kjo pjesë dhe kështu do të vazhdoj, në dy pjesë të vogla, fillimisht duke ju informuar dhe më pas për t'ju lënë sa më shumë kohë televizive atyre që duan të na bashkohen. Dhe presim telefonatën e parë për sot. Alo, përshëndetje. Alo? Iku. Mirë, vetëm uli zërin televizorit, sepse ndonjëherë na ndodh, jo ndonjëherë, po shumë herë ndodh që dikush ndëgjon dikë tjetër aty nga fundi bisedës me parafolsin dhe kujton që nuk ka arritur që të kap dot linjën e lirë. E presim. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Mirëmëngjes, dashur. Atëre, doja të flisja një çik. Alo, më dëgjon? Po, ju dëgjoj, mirëmëngjes tash. Atëre, vetëm ulë zërin e televizorit, të lutem. Okej. Okay. Pas të stopi në lidhje me kadastrën e Sarandës, dhe qëpar ti... Ule zërin e televizorit, zoj. Ule zërin e televizorit. Ule, nuk është nga kati i katër. Doja të thoshja për Aida Demin, ka kaq vjet që në sorollat për punën e pajisjes me certifikat. Vetëm të shikosh përgjigjen që vjen nga kadastra e Sarandës, në lidhje me dokumentat që unë i kam dorëzuar direkt pasi doli ligji në 2000, janë marrë tokat në 91-shin. Në 2021-shin, në 2015-ën doli ligji për të aplikuar, që kemi aplikuar me njëherë, dhe në 2021-shin u shpëndan certifikatat. Dhe kur filluan të certifikatat, për shumë muaj me ratë unë jam interesuar në kadastrën e Sarandës, a i dademi është vendosur tani më vonë, po edhe tani që ka qenë kjo, kam vajtur dhe nuk janë gati, tani vetëm të shikosh përgjigjet, kthen në hipoteka pa një vull, pa një gjë, një letër, kurse një tjetër më thot që nuk janë të hershme dokumentat, që dokumentat e mia janë marrë që në 91-shin dhe thot që nuk janë të hershme, dhe nuk janë regjistruar në kohën e durur, që janë regjistruar direkt pas i doli ligji, dhe akoma në hipotekën e Sarandës nuk e di, tani na thonë që janë të bllokuara. Kam bërë një telefonat tjetër me ty dhe më ke thënë që në shtator, se më thej që vërtet janë të bllokuara, po shumë shpejt. Po, ashtu ishin. Ishin të gjithë. Tani nuk e di. Unë kam qenë dje në Sarandë dhe më thanë që janë vërtet të bllokuara. Është e vërtet apo jo, unë nuk e di. Po. Janë të bllokuara në fshatin Qazimpali të Boshit Sarandës. Po, zoj. Janë të bllokuara? Po.
Nga kush janë të blokuar? Nuk e di këtë, dashur, po ta di do i kisha thënë me zë të lartë. Okej. Faleminderit shumë. Duhet të presim, po doja të thosh janë. Po zoj, për ta mbyllur. Po mirë zonj tani se nuk është edhe etike se un Aida Demin nuk e njoh e para as si emër as si zyrtare, po minimalisht duhet ta kemi këtu që ta pyesim se po e përmendni shumë edhe. Jo, dakord. Po vetëm të shikosh letrat, përgjigjet që kthen, nuk përshtaten fare me të gjitha. Tani unë s'mund të jap një opinion për këtë se nuk i kam përgjigjet këtu dhe s'mund të jap një mendim apo një opinion për këtë. Jo, dakord, çfarë dokumenta kam dorëzuar ti? Më thotë nuk janë të hershme, janë marrë 191-shit. Nuk ka të gjithë të kthej të përgjigjet, nuk janë të hershme dokumentat. Mirë, dashur, do ngjelemi në kontakt. Do paguaj 3 milion lekë. Në qoftë se dokumentat e mia nuk janë të hershme dhe nuk janë regjistruar në kohën e duhur. E kuptova. Faleminderit shumë edhe një herë për telefonatën, ditë të mbar. Shkojmë telefonues tjetër. Alo, përshëndetje. Okej, është larguar. Me të drejtë. Shikoni, nuk kam asgjë me askënd. Me telefonuesit jo, po me as një zyrtar të shtetit në çdo zyrë që është dhe ka të pozicion publik. Por minimalisht ku përmendim dikë, disa në grup apo veç. Tregoj pak kujdesshëm se duhet i kemi data. Kjo është etik profesionale, s'ka lidhje me ju, jeni në rregull, po duhet të sqaroj dhe unë pozicionin tim. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klod. Urdhëroj nderuar. Unë jam ai qytetari që të mora dje në telefon për atë aplikimin që kanë bërë te AZBR-ja. Po. Për bujtim dhe më thënë që do të kthej përgjigje nesër. Dhe si ishte rasti juaj që si u kanë kthyer përgjigje për lekët e asaj, jo, nuk kthehen ato, po. Ta them. Po, jo, nuk të kthehen lekët i ndëruar. Po, si s'kthehen, ato janë 6 milion lekë. Ja, nuk e di, i dashur. Ja ta pyesim edhe një herë institucionin për arsyet, por që përgjigja kjo ka thënë që në rast se aplikohet, të lutem dëgjoj mua tani. I dashur, më dëgjoj pak, vetëm një fjali. Un e kuptoj që ti nuk je institucioni. Jo, i nderuar, ja të them një fjali dhe pastaj vazhdoni. Po. Unë, ose ne kemi pyetur për kërkesën tuaj apo jo. Po. Dhe morëm këtë përgjigje, pastaj tani vazhdoni. S'ka problem. Më thuaj. Po jam të them kur shteti ka nevojë për 5 lekët e mia, leti mbaj atëre. Tani është problemi aty që unë bëj një investim, kërkoj të bëj një investim. Dhe më kërkohet 6% që i vlerës që do bëhej objekti. Dhe ti nuk ma miraton. Mm-hmm. Pa asë një arsye. Do më thënë, komplet dokumentacioni një regullë, dhe më thot në ata të AZBR-s që pritet tani presin fondin nga Ministria e Financave, dhe më në fund më kthejnë përgjigje që nuk të miratohet. Tani, aty nuk e shpunën se janë 100.000 lekë, aty janë 6 milion lekë të vjetra. Mm-hmm. E kupton, nuk është puna, tani ata mua më këputi në mes me atë, nuk është puna se unë jam do një bosë, aty unë i kam gjerë me vështirësi ato para... Se vëndushim, pa të tjerë. Se pa të si gjithë normal, të normal, tjerë. Normal, nuk tani, jam pak. Tani plus që s'më dha që unë të zhvilloja një aktivitet si gjithë të tjerët, por më mban dhe ato 5 lekë që unë i kam bledhë si gjithë qytetarë të tjerë, të mos themi tani të justifikojmë kotë. Tani, nuk ka në inform kështu tani, që mund të ketë zgjidhje këj problem, ja, këtë kërkoj, unë nuk i kërkoj, unë si kërkoj që verisht që nëm ti nga... Me ajsa në thanë le, me ajsa në thanë le, ndërruar jo. Më këpëton? Me gjitha të nëse do kemi në informacion tjetër ndryshe nga kjo, sigurisht të dhja u për cilë. Shumë falemderit. Të falemderit shumë, dashur. Asgjë fare, jo, nuk më të lutem, nuk më shqetëson askush nga ju për kundrazi, më shqetësojnë problemet që keni, pa diskutim, po falemderit dhe njëherë. Shkojmë telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Presim pak sekonda, ndoshta me telefonatën e fundit të kësaj pjesë të parë, alo. Mirëmëngjes. Urinë për emisionin, ditë mbarë. Shumë falemderit. Edhe për ty. Bukur ishava. Në rofsh. Dhe djelen se shtunën jam punë, di po. Shtunën jam punë, një kështu. Një break. Me ile është pak kjo, po, nejse. Ta e them sa duash, po prapë nuk ndryshon. Ti themi drejtori që ditën e shtunë duhet pushim. Ore, thua, i bëje, thot, ai dhe ai djelen punë. E kam thënë, ore, po balert shtunën pushim, po bëje, thot, hajde djelen. A, jo, ashtu jo. Po e ka përgjigjen kështu ai, po na ndjek tani. Prite kur të shkruaj. Jo, po jo. Dy ditë mirë të ishte për mua.
u bëm ca ndryshime në kodin rrugor. Vjet. Po. Me vendim qeverie, më thejë të thash, mirë po tabelat nuk janë ndryshuar dhe shumë njerëz tash ankohen dhe kam qenë rastisht vetë tek një person që e kishin ndaluar dhe faktikisht punoj që ka të drejtë, punoj që vërtetë se tabela aq tot, po ajo tabelë duhet të ishte lëvizur, duhet të ishte hequr. Ku është kjo? Ku në cilën? Në këto autostradat. A, është në përgjithësi. Okej. Ndryshoi kjo shpejtësia nga 110, 100, 130, diçka aty, domethënë se e di atë, po nuk e mbaj. Por aty te tuneli Elbasani pse kanë bërë me 60 se më kanë. Ajo është fukja, ajo është skandal fare, po dhe sa del nga tuneli, një herë isha në rregull me atë kilometrazhin e dikushëm kur shoh 60 tash. Më pas ka zënë pia papir, se unë... Ajo është 130, tani tabela thot 90 dhe diku thot 110 dhe për 50 metra thot 60. Edi. Dhe më thonë, e ke den qaloj, nuk kanë, dhe më thonë, tabelat e në jashtë, për mendimin tim, nëse marrë dhe vesh nga këto gjëra, pak... Po pra. Dhe me gjishim të drejtori, urdhore agimi. Direkt për të zvëndësuar, jo thos është tjetri gati. Na, shikoj. Po, gati. Ku e ka gati për lehen dhe shihë, usa do të bëhë si ti. Jo, me qënë se është kështu, po japim ja 2 ditë pushim një javë këti. Se është gati tjetëri. Po, ajo është tjetëri, po, ajda, ku ka të shi tjetëri, a, mame, kjo, të lehen dhe shihë, po jenë do të punojë. Në protest. Nuk ka shansë të gjerë, ja për të themë unë. E të gjove, ma. Okej. Nuk ka shansë. Dhe tjetër do thoi e këtë që këto bankat, në sënë të drejten, e disa i lovin të njerëzit. Edi, sinqerisht nuk po përmend emër banke. Po s'ka lidhje, njësoj janë të gjitha. Dhe njësoj. Në atë drejtim. Shkoi një njeriu im për të marrë disa para që i kishte vetat. Aha, më shumë letra se sa lekë. E ka bërë kërkesën para vitit të ri dhe deri tani absolutisht as çdo përgjigje dhe shkoi dje tek banka qendrore këtu diku ke rrugë Kavajës, ju kërkoi llogari, po jo, po s'është miratuar, morë vllaza, unë ti kam dhënë lekët me këtë lloj kushti, pse nuk mi kthem, pse nuk mi jep, pse më duan tani. Smershme. Është, domethënë, burokracia më të papa, lere që i kanë, dhe po të shkosh marrë 5 lekë, do të zhveshin nga këmbët e koka, po, po. Do të bo pytje e letra kodi pa vlerë, domethënë, se na si vendbos nuk do të kështë Shqipëri. Kur është nisur për herë të para një kozmike në apsirë, një ndërbytje. Shkon kunat e im që jeton në Gjermani, përmblidhës e kalu morën, po. Klodi, 4, më falë, 400 euro kredi për një vit që jeton në Gjermani. Po, po. Turoj gjithmia të falë për kohën. Faleminderit, jo asgjë. Publicitet kthehemi një herë pjesën e dytë, mos u largon. Para se të vijojmë komunikimin me ju, ora 7:30 flasim për ujin, që për herë duhet të jetë i mirë i pastër. Zgjidhja e Kosovës për këtë do të shpëtoni pa diskutim nga problemet që keni pasur dhe besoj që keni pasur dhe keni aktualisht me ujin, sidomos me cilësinë, sepse Kosova përmes mekanizmit për 6 filtrash do të bëjë të mundur pastrimin e çdo lloj bakteri edhe ai më mikroskopiku le të themi dhe mineralizon ujin e kthen atë në të shëndetshëm. Do të kurseni kohë para mbi të gjitha, por ajo që është kryesore është përfitimet shëndetësore. Me vetëm 13.900 lekë do të keni gati 200 litra ujë në ditë që besoj është mjafton dhe tepron për të gjithë, për përdorimet në shtëpi tuaj dhe bizneset tuaj, jo vetëm në shtëpi, sepse Ecosoft ka edhe mekanizmin e instalimit për bizneset të vogla, të mëdha, fabrika dhe kështu me radhë. Mjafton telefononi në 0-6-7-20-20-504. Faleminderit Ecosoft, në ndërkohë ne do të jemi në vim komunikimit me ju dhe për këtë pjesë të dytë, ora 7:31. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Zotë Klodi, jam nga Fieri. Po. Kam bërë një... Kemi folur për hipotekën, afri Magallim qëmë. Po, e di dhe ru. Para, po bërë një muaj. E di, endës të ka ardhur përgjigje afrim. Në rregull. Sa po të vi, do të... Miru po afi, faleminderit. Ja, nuk e kemi. Faleminderit dhe juve për telefonatën. Shkojmë e tjetërën. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo? Nuk kemi. Presim pak momente, 7:32 ora, 0-6-18-99-00-00-08 dhe 0-6-18-99-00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 -
Alo. Flisni, lutem. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, përshëndetje. Që në 2020-ën këtë bo aplikimin për shtëpin, dhe asë një përgjigje sa ka ardhë. Aplikim për çfarë? Për legalizimin e banesës. Keni pyetur? Po, kemi pyetur. Çfarë ju thonë? Asë një gjë, asë një përgjigje. Ku banoni ju zonjë? Në Kavaj. Në 2015-ën the? Po. 15 apo 18? 2020-ën. A, 2020-ën, pëse më thua po kur them 2015? Shiko si funksionon zonjë, për legalizimet e kemi thonë, që legalizimet ka aplikohen vitet e fundit, po themi, prodhimi certifikatave të tyre bëhet në mënyrë kronologjike, që do thotë, nga 2006, 7, 8, 9, më kupton, pra nuk shqyrtohen dosjet e një viti pa u mbaruar një vit tjetër. Kështu që ndoshta mund të jemi edhe në këto kushte. Megjithatë, për të hequr dhe merakun tuaj, në emër të kujt është bërë aplikimi? Dhe shorti. Si e ka emër, se nuk e di? Sajmir Rushdi Shpuza. Sajmir? Rushdi Shpuza. Është shtëpi private apo apartament? Po. Shtëpi private. Okej. Okay. Të pyesim zonjë dhe nëse do të jetë në ato kushte të respektimit të radhës kronologjike, duhet të presim. Faleminderit. Faleminderit. Ditë mbar 7:33 ora 06:88 99000008 dhe 06:88 692 900 në vim kësaj pjese të dytë. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kam dërguar dhe e Albania, kam dërguar letra dhe shpis për tokën. Për të bërë hipotekën në tokës, që për të ma që aplikat në tokës. Dhe më kështë për një përgjigje, më thanë që të dërguar në rrugë zyrtare, edhe më dërguar dhe një kërkes me shkrim. Më dërguar dhe më përpara, dërguar një kërkes me shkrim, a dhe kërkes me shkrim a dërguar, pa dhe më të në thanë që dërguar një kështë prapë, më dërguar një zyrtare. Po për qëfar po aplikoni ju? Për tokën në truallë. Po, e ke mbyllur aplikimin? Për shpinë, jo kam bërë shpinë atë pjesë. Po. Okej. Po së përnë kështë përgjimë, më thonë që dërgojë në rrugë zyrtare, tani si ti dhe dërgojë në rrugë zyrtare. Në rrugë, këtë do dërgosh në rrugë zyrtare? Letra dhe shpinë për të para thaë, nuk e di që atë unë. Me Ilbenia ose me noter, këto janë rrugë zyrtare, ose me post? Ose me post. Po, i ndërruar. Këto të treja, sepse duan zyrtarisht, jo kështu formalisht apo me bisedë thjesht. Po, pra, të tjera, që të dërgojë edhe me post, më të dërgosh. Pa tjetër që po. Faleminderit i dashur për telefonatën. Ditë mbarë për juve. Presim telefonues tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Ju lutemi, qëndroni në linjë. Ne këtu jemi, po. Nuk mund të qëndrojmë pa telefonues në 0688 99 00008 dhe 0688 692 900. Lutem ulë zërin televizor. Alo. Alo, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Çuk dit juve. Mirë, si jeni? E Klodin? Po, Klodi jam. Mërë për në... Nga fjeri klasë, mërë për në autostrasë, a lejo të bëhet në superstrasë që? A lejo të vejen në mbi kalime? Mbi kalime? Po. Po. Po, ku e ke problemit, e cila pjesë? E pjesë e fjerë levar. Që ka, po që s'ka? Ka në vend të njërë, të ditë ka në vend mbi kalime. Po zakonisht është vendosur për zonat të banuara, për bizneset, për familjarët që të kaloj nga njëra anë e rrugës në rrugës. Lejohet në superstratë. Si? Po në rrugë nacionale, lejohet. Po nuk e di që nuk lejohet. Po jo, ideja është çfarë problemi shkakton kjo për dorëzit e rrugës. Po nga ato gungat mes rrugës, lejohet mes rrugës të vesh gunga. Si gungë, ato të shtrirët? Po. Po, i dashur shiko, e pare njërë ato vendosen në bazë të kodit rrugor, si distanca, si ato gunga që i thonë ju, si mbi kalime, si nën kalimet. Më kupton? Por e nuk ka pasën para atje, ka bërë një biznes atje dhe e kanë vend... E kam bërë qëllimisht, thua ti? Po, për të ullu, për të shikuar të... Shiko, ato nuk është se nuk lejohen, por vendosen në bazë të plosimit disa kritereve. Dhe se mund vendosen kudo, kjo po.
por që për të lejuar patjetër që lejohen, por jo kudo. Nuk është ajo s'ka pasur kurrë ajo rruga që ti e levan i gjetë kështu, për shembull, është bërë, është bërë tani ajo, kur është bërë ajo? Është bërë një biznes atje edhe kanë vend. Mhm. Pra është bërë së fundi mbi kalimin. Tani është këtë ditë. Çudi e madhe. Mirë, përshëndetje, faleminderit. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Urdhëro. Dështoj që kam futë që 2006. Uleni zëllin e televizorit, ju lutem. Urdhëro? Uleni zëllin e televizorit dhe dëgjohemi vetëm nga telefoni. Që 2006 kemi futë në përqesë realizimit, dhe vërë, kështë i babi pjesë, dhe më thonë. Uhum. Edhe si nuk e ta, i ka dalë emrin nga gazeta dhe se ka marrë akoma ta pi në shtëpisë, a kupton? Kur i ka dalë emrin në gazetë? I kanë dalë gazetë që 2006. Që 2018 e ka dalë. Kur ka aplikuar? 2006. 2006 për legalizim? Po. Po jo, nuk, nëse do ishte kështu që i kishte dalë, do i kishte marrë. Por mos ndoshta ka dalë si emër për të aplikuar. Dhe nga 2006 deri sot ka pyetur babai? Po, ka pyet babi, por nuk e di ka si ti pjesë ky zotëri ka punëtu do ta marr gjithë, a kupton? Ky noteri njeh me ata me letra, nuk njeh ata pa letra, a kupton? Jo, noteri njeh të gjithë, njeh ata pa letra sepse aplikon për të bërë me letra, jo, por kadastra çfarë thot në rast se e keni pyetur për këtë aplikim? Çfarë do të thonë? Domethënë, njeh me ata me tapi që ka marr zotëria. Ky ka fut shoqërinë vetë, domethënë që e njeh, domethënë. I ka prish pun plagu. Pra po thua. E ka marr tapi, ka po thua që ka marr, po thua që për tokën e pretenduar të babait tënd e ka marr dikush tjetër me certifikat. Jo, jo. Hë. Plagu e futim 2006, më boi pazar plagu fiks me atë, ka shteksa. Me kë? A kupton? Po. Ela, ja, e shiti tre, nuk e di se 10 milion lekë mori 36 metra katrorë. Pjesën tjetër sa noteri sa ku ku dali ta pjesa, mund ta marrësh prapë, a kupton? Mhm. Po tani në që ka ngatruar këtu ndëruar. Tani pjesën takuese që ka bler babai jot, është me certifikat apo nuk është? Nuk është me certifikat, është në përqes kanalizimi, a kupton? Po mirë, pra e kuptova këtë që ke aplikuar 2006, po a ke pyetur gjatë kësaj kohe nga 2006 deri sot në kadastër? Po, nuk më vetë rkolli ka marrë kështu tri shtëpisën, e ka prish punë, ka hap shtesa, ka bë punime kë shtëpia jonë aty hapës. Aha. A e kuptova. Do më thënë ka ndërhyrë dhe të ajo pjesa që është për legalizim. Po, po. Është pjesë, është duhet bërë nga e para dokumentet ndërruar. Në bërë nga të parë. Pa tjetër. Faleminderit. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Tani, në lesoni pak edhe neve se. Më mirë se sa i dini ju, mënyrën se si ka funksionuar një çështje qoftë edhe problematike, nuk e dini. Alo, përshëndetje. Urdhëroni. Mirë. Ule zërin televizorit. Ule zërin. Ule. Dhe kjo. Po. Sot e zëmë të janarë. Besa ime ka të atinje. Urime. Po ule zërin televizorit, o zojnë tani. Ka që vështirë? Jo, kam ikur. Kam ikur nga... Ike dhe në qikë, të luta. Ja, ika. Dhe gjënë? Të dëgjoj. Ty dhe televizorin bashkë. Po. E... Ka datë një sot, kërë dhe një përshëndetje. Bëje. E. Bëje, zonjë. E, të lasu një këngë, urime. Për... Ose kemi këngën, e kemi regjia këngën. E, po mirë. Hajde këndoja di, se ku ka më mirë, se zja t'ja këndosh ti. E, po mirë, mirë. Këndoja, hajde. Lasin, qofsh mirë. Po si qofsh mirë, po uroje, se kem besë. Ua. Po pse do t'a uroje, nuk ka më shumë vlerë urimi që mund t'i bëjmë ne? Edhe përmes muzikës më shumë se sa juaj. Gjithsesi e di që do ta urosh edhe gjatë ditës aty dhe do ta kompensosh këtë. Telefonata më mëngjesi. O Klodi, mëngjes, si jeni? Mirë, si jeni ju? Do të pyes. Buri im del në moshën 65 vjeç në qershor. Po. Mund të aplikoj për pensionin? Kush? Në 65 vjeç pasi plotësoj 65 vjeç. Domethënë mbasi di plotëson në qershor, jo që tani. Po jo, se tani nuk aplikon dot. Sepse portali i Albania nuk ta lejon atë, sepse lejon vetëm ata të cilët i njësi në mosh për pension. Më kupton? Shumë faleminderit. Faleminderit ju, dashur, ditë mbarë. Faleminderit, faleminderit. 7:42 ora, shkoj me telefon uas tjetër. Alo, përshëndetje.
Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Po urdo. Kam një halti, zoti Kloti. Mm-hmm. Jam i përsekutuar, kam dalë në pension dhe sa shokët mi marë një kompensim e 50.000 lek. Po. Kurse më ka dalë. Mund t'i qoni edhe ju, është me dërgimin e dokumenteve ajo. Është i dokumenti vogël. Po. Sa telefoni. E kam atë statusin. Sa telefoni po themi dhe që duhet t'a qoni atje. Që vërteton se keni jeni në këto kushte. Po mi, alo. Po. Tani unë të statusin, të unë kam një fletushk, po atë dokument do t'a marrë këtë zyrat e integrimit. Është një dokument sa madhësia e telefonit paka shumë, e telefonit celular. Mund t'jendë ndryshëm, po mesatare, po the. Po? Nuk kupton? Po? Edhe atë duhet të dërgoni. Ku do të dërgojët, e? Te drejtoria rajonale, aty ku keni dalë pension, te sigurime shoqërore. Mirë, shumë faleminderit. E përfitoj që nga data e ka dalë pension apo tani? Jo, që nga momenti kur e dërgon si dokument. Që nga momenti që dërgoj si dokument përfitoj atë. Po, po. Është e drejtë që përfitohet atëherë kur ju vërtetoni dhe dërgoni dokumentin atje. Dakord? Dakord, faleminderit. Përshëndetje nderuar. Faleminderit edhe ju për telefonatën. Do shkoj me tjetër telefonues. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Uleni zërin e televizorit, ju lutem. Përshëndetje. Po ju tije, po nuk e një zërin televizor, zërin tënë, po ule zërin televizorit, të lutem. Po. Ule, zotri. Shëndetje, alo. Po. Alo. Po. Jemi Ismail Kasa në fshatë i Bzule. Po. Një si e fonar. Kam i probleme me bashkinë në Elbasanet, nuk më ka bojnë likuidimin që në 2021. Likuidimi për çfarë? Për dëmë shpërblimin e shvivet. Nga se? Për dhe? Për qëfar arsye, për qëfar u dëmtua? Nga e me gjensat civile. Po qëfar ishte përmbytje tërmet, qëfar? Zjarë. A mund të më limoni? Për qëfar bëhet fjalin dëruar? Është dëmtuar shtëpia nga tërmeti, zjarë, përmbytje, qëfar? Për lëvizjen e shpivet në rëshite masive e venit. Dokumentin e keni? Alo, për lëvizjen e shpivet, këto qysh në 2013-ën? E dëgjova një herë, pse duhet ta gjej prapë nga televizori, zoj? I ka pa dokumentet të gjitha. Tani ai e kishte mundësinë burrit, fliste dhe s'mas janoj do të bëj tani thuaj. I keni dokumenta zonë, çfarë ju kanë thënë gjatë tyre viteve? E, mirë. Okej, okay, gjithë të mira. Shkojmë telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Desha të pyesja, a janë hapur aplikimet për legalizim shtëpie? Gjithmonë të hapur kanë qenë. Ashtu, po unë kam pyetur para një muaj, dy janë të mbytur, a ka shumë muaj, më fatin. Jo për aplikim. Nuk po merre në shqyrtim dosje, po aplikimi po, pa tjetër. Gjithmonë ka qenë i hapur, sepse aplikohet përmes Ilbenjas, apo me notë ervare se si e keni ju më... Kam pyetur dhe te noteri, më kanë thënë janë të mbyllur, a nuk aplikohet. Jo i nërruar. Nuk është kështu. Ashtu. Po. Faleminderit, unë do të pyes njëherë te noteri, po kështu më kanë thënë. Pyete një noter tjetër një herë, jo te ai që ke shkuar në fillim. Mirë, faleminderit. Asgjë, të lutem. Faleminderit edhe ty për telefonatën. Shkoj me tjetrën. Alo. Mirëmëngjesi. Do flisni apo jo? Alo, mirëmëngjes. Urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Disa për fol me Klodin. Klodi jam. Po faleminderit. Më thuaj. Desha me nxjerr një drejtë, më me drejtu ka dash shkoj. Hm. Jam apëru para 93-shit. Kam shku me dalë në kemp, jam me një vesh, kam probleme tjera prap. Kam shku me dalë te kempi, më kanë thonë paguj 500.000 lek, i kanë pagu. Po më kanë bo falso.
pa nuk e përfitan. Tash kam me pakem komun drejtorën. Po, shiko, që tu është kam gjelur pakem, do të thot që e ke përfituar e ke marrë dhe ta kanë hequr. Ja, nuk ma kanë përfitu, kam shku, kam bolit atë e kemë. Po pra, e para kjo, e dyta, jo të gjitha ta cilët aplikojnë janë pjesë e kategorive përfituese. Dhe në rase për një aplikim të kthehet përgjigje negative për arsyet që ja u thonë në letër, aplikimi i radhës duhet bëhet 6 muaj pasi e ke marrë një përgjigje të caktuar. Sepse... Mu më ta paguje se nuk ja... Në 93 nuk ja kenë koha sigurimeve. Edhe këtoj nuk e përfiton se nuk i kenë e sigurume. Unë nuk jam kenë marrëdhënie me punën hiç, se jam kenë e reja për 22 vjetë. Ta që jam 52 vjetë si thohet, 40 vjetë si jam bo, po nuk pjenë gje këtë drejt asë kur konë. Se jam me aksidente, me emigrene, me stana zëzë ati thohet, jam me ofë të punë. E ti, po këtë e përcakton diagnoza e mjekut zonjë edhe komisioni në kembin e prorë. Më kupton, pra nuk është me... Nuk është me fjalë kjo, por është me... I kam bërë dokumenta. E di pra, e di... Nuk e përfiton 93 se nuk e pa sigurim, asë marrë një punë. Atere, bukur shumë. Por përfitim kempi nga sigurime shoqërore, një ndër kushtet e vendosura, dhe që nëse nuk plotësot kjo përjashtor është automatikisht, është që në 5 vitet e fundit, kur aplikon, të kesh siguruar një vit punë. Në rast se nuk e ke këtë gjë, nuk e përfiton kempin, dhe personi interesuar për të marrë ndonjë pagesë ndihme për pamundësinë e vetë fizike për të punuar, duhet të aplikoj në bashki, dhe jo te kempi e prorë. Më kupton? Pra, mos aplikoni më atje, sepse është e pashmangshme ajo që duhet të kesh një vit punë të siguruar në 5 vitet e fundit. Jo, vetëm 93, më ka thonë nuk e ke siguruar, me për punë nuk e përfiton. Po, kam ikë me dorën kempe tan. Po, po s'ka lidhje me 93-in kjo tani, zonj. Nuk ka lidhje më me 93-in ka ikur, po edhe sot po ta aplikoni. Edhe në rast se plotësoni të gjitha kushtet e tjera, nëse jemi përballë këtij fakti që tash me thamë, nuk e përfitoni. Dakor, dhe du të aplikoni në bashki. Bashki e mund të gjithë nëjë problem, e kam 5.000. Këtë nuk mund të themë, zës, mund t'i para pri, sepse kjo është një pyetje që përgjigjen e ka pasi aplikohet. Më kupton? Dhe duke marrë në shqyrtim pas taj të gjitha to pa mundësit edhe tuaja fizike për të punuar. Beso që ndoshta mund të ketë edhe në indima ndë. Por jo të sigurime shoqërore, sepse thash, të pengon fakti që s'ke një vit pune. Ja, nuk kam punu afi herë, se jam kene re. Kam punu që punet afi herë. Bukur. Sa vjetë që jeni? 52 vjetë. Sa? 52. Aha, e kuptova. Mirë zonjë, falenderoj shumë edhe njëherë, ditë mbarë. Falenderoj. Shkëmbi telefonat tjetër, jemi drejt fundit pjesës së dytë. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Alo? Po, përshëndetje. Ule një zëllin e televizorit i luta. Po, më thuaj. Këtë numër e telefonit ma kalen vajza ka 2 vjetë ka ikur në Amerikë. Edhe i hidhim në një ofertë atje, në mojnë shtator, atë kompanisë Vodafone, në marë dhe në bëj një kontrat pa ditur gjene, dhe kur vemi të ashti me vjetor për të mbërim bushu, telefoni, do të keme kontrat. Vajza ka 2 vjetë në Amerikë. I them në një kopjo të kontrat. Kush e ka firmuar? Me margjin më të madhe e to një ikë, se jam u shëtarë. Ikë nuk të sjaroj me këtë kontrat edhe ikë. E di? E di? Kjo arrogant. E di, dashur, dhe... Gjithmonë i kemi ngritur këto probleme, i keni ngritur ju që jeni përballur me këtë situatë. Tarifën sa e kanë vendosur apo? U shërbim nuk kam marr, kontrat nuk kam në dorë që ta marrë ta shoj prokuroria apo ta shoj mëse, nuk më japin. Vetëm ikë se ke kontrat paguaj detyrimin. U shërbim s'kam marr. Shiko, i vetmi institucion që mund t'i drejtoni i nderuar është AKEP-i, Autoriteti i Komunikimeve Elektronike dhe Postare. Se me denoncimet të tila... Po kursa qaj në halin ata që ke lije drejt për drejt dhe gjeja këti në që nuk e di pa... Po. Po, edhe e gjenë. Kështu që mundësia më e madhë është për të gjetur atje. Se sa të... Ore, për lutem shumë, ore, zoti gazetar dhe a këti njëti gjenë... Po bitës, okej, po... Janë të vizra me a këti në dhe me... Si i bëhe tani?
Po si beta si ja bëj si tu anata, si pronar. Telefonin po ma mbluj, edhe nuk vjen kontratën, të lutem shumë, them vjen kontratën që është bërë. Kur vajta ka. Po tash un ne dim të probleme. Ne i dim dhe... Jo, po them që ne i dim të probleme dhe po të na kesh ndjekur në vazhdimësi, kemi transmetuar her pas here, si denoncime. Por, nuk ka pasur asnjë reagim. Prandaj unë them që institucioni që mund të tërheq veshin në këtë aspekt, është AKEP-i, Autoriteti i Komunikimeve Elektronike dhe Postare, që monitoron mirë funksionimin e kompanive. Se këta janë kajtë ta moralë. Po bitani. E kuptova, e kuptova. Un jam me ty, jam me ty në këtë, po të them se si duhet të reagosh për ballë kësaj. Më kupton? Të falenderoj shumë edhe ty për telefonatën. Për gushullimin që bëj. Hajde, faleminderit. Shiko, un nuk jap e para njerëz, nuk është se, shiko, personalisht nuk është se më prek shumë ky problemi jot, ë? Më prek, prek profesionalisht po, në rolin e gazetari, se t'isha si qytetar, dhe thosha, më duash, ko bëjsh të duash, që t'jemi kështu, me që se s'pëlqeu përgjigja. Unë po përpiqem t'jemi shumë korrekt me juve, e kupton, sepse më ka ndodhur edhe vetë një gjë e tillë, edhe jam drejtuar këti institucioni, ndërkohë që jam gazetar, se mos shkon mendja që e kam zgjidhur si gazetar. Faleminderit shumë për telefonatën. Ditë mbar, presim telefonues tjetër në 068-99-00-008 dhe 068-69-22-900. Trazoje, thot dikush këtë. Po, trazoje, po. Kemi dhe një proces tjetër në pasi e trazojmë këtë. Urdo. Mirë mëgjes. Mirë, e mirë. Mirë, si jeti? Mirë, o, dhe shumë të pyrë, dore, dhe Roma, ka dhona i këshu 50 lek për këto fëmit në në katë, dhe në 14 vjeqë? Jo, nuk është në bazë të moshës a intervuar. Po si është ishim për ndihmën ekonomike, janë disa kategori, tre kategori që e përfitojnë dhe do ta marrin në pagesën e muajit janar, fëmijët që trajtohen me pagesë. Që i bjerë ato që janë me ndihmë ekonomike? Po, ato që janë me ndihmë ekonomike. Po, sa është shumë, ka e shumë kështë? Më duke së është 10.000 lek, 100.000 lek. Jo më duke po, për është 100.000 lek. Po, person, për fëmi? Po. A, okay. Rosh, për kategoria për... vetme që e kishte dy fishin e asaj. Po invalidët, përfitojnë të që janë shumë. Cilët invalidë? Invalidët shumë që janë verbër. Nga sigurime shoqërore apo nga bashkia? Nga bashkia. Kur të marrin pagesën e janarit, do të, sepse doli me vonesë vendimi për ta dhe ata do të përfitojnë. Por duke qenë se ka dalë me vonesë, pra diku pas datës 20, dhjetor, ndërkohë që e kishin marrë pagesën e muajt, po. Do të përfitojnë gjatë pagesës që do marrin për janarit. Bëhet fjalë për fëmijët, a? Edhe kategoritë e tjera që përfitojnë invalidët nga bashkia. Po, bëhet fjalë për fëmijët, apo kam 4 fëmijë domosdoshmë. Jo, edhe një herë. Edhe fëmijët, edhe invalidët që përfitojnë në grupin e dytë kur u miratuan në fund të dhjetorit, do ta marrin me pagesën janarit. Do të thotë për shpërblimin e këtij apo? Për shpërblimin pra. Jo, them që ka dalë se po më thot nona që ka thonë që të kushesh fëmi në 14 vjeç, domethënë bën 14 vjeç, u ka do japi domosht shteti ka 50.000 lekë. 50.000 lekë shtesë gjithmonë. Ah, nuk e di po. Jo, jo, nuk është kështu. Jo, është bonusi 100.000 lekë të vjetra. Ti do të marrin. Vetëm një herë. Po. Okej, okay, këtë. Faleminderit, faleminderit shumë për telefonatën. Kaloj në reklamë dhe kthehemi një herë pas pak në pjesën e tretë, qëndroni aty. Përshëndetje, mirë më ngjesh. Urdhëroj dashur. Nanat, një pyetje, nanat që dalin në pension. A përfitojnë vjetërsi për çdo fëmijë të lindur? Raportet e lindjes, po. Me fjalë për çdo fëmijë një vit ose si e ka, ë? Po. Faleminderit. Të lutem ndërruar. Faleminderit edhe ju për telefonatën. Gjithmonë nëse ato janë të rregullta raportet e lindjes, llogaritën për efekt pensionit. Okej. Okay. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo. Më mëngjesi. Më mëngjesi. Jam një qytetar në Salenda. Vetëm ule zërin televizorit të lutem. Po e kam ule zërin e televizorit. Ule në zero se na pengon. Po e ule pare, ja. Po, shumë mirë bon. Atere, më thuaj. Me quajnë Spirit Xhabiri. Në stacionin tuaj Euronews, News 24, News
Edhe News, po. Asë njëra asë tjetër asë jemi në fakt. Ora News. Ora News, po, tali po. Po? Është dhënë një lajmë, pare dy ditësh, po? Se është arrestuar Spiro Çabeli. Okej. Okay. Është dhënë një lajmë, pare dy ditësh, Spiro Çabeli nga qyteti Sarandës është arrestuar. Aha. Ndërkohë ju jeni Spiro. Unë jam Spiro Çabeli. Okej. Okay. Dhe nuk jam arrestuar. Duhet ta konfirm, ta shohin ndëruar lajmin, se ne bëjmë shumë lajme, por nuk e di. Elton Chino, gazetari tuaj, ka vënë një lajm, unë jam një biznesmen në qytetin e Sarandës, një familje e shkëlqyer, dhe operoj në fushën e turizmit prej 25 vjetësh, dhe më një gjithë bota, Evropa po e po, Shqipëria po e po, dhe më një se qa biznesmeni jam. Pa problem fare, ndëruar. Mos u shqetësoni. Ne jemi taksa pagues i rregullt i shtetit shqiptar. Po po, nuk po dyshoj te kjo, po ja, unë nuk e di çfarë ka ndodhur. Dhe ja po ta them që ka ndodhur se unë flas me përgjegjësi. Jo, flas me përgjegjësi. Të jap fjalën që do flas tani në moment për ta parë dhe për ta rregulluar këtë gjë. Dakor? Andaj dua, më fal se kam respekt. Nuk ka gjë jo, më thuaj, me shumë respekt po të dëgjoj dhe unë, s'ka asnjë problem. Lutem. Duhet pa tjetër ta përgjënjështroni lajmin, dhe në qovë se ki Elton Qinua e mban vetën dhe është gazetari vërpet, të më kontaktoj mua direkt, eftoj për një kafe këtu në shtëpin time në Sarandë, ose të vete unë ta gjithë kudo që është aji, të përbalem, dhe të më thotë kush ja ka dhënë këtë informacion që unë jam arrestuar për qështje në hotelit që është hedhur në erë në Sarandë. Unë jam pronari hotelit dhe nuk kam se të hedhë hotelin tim në erë, asë unë dhe asë djali tim. E kuptova. I dashur, më dëgjo, se unë jam në një pozicion të sikletshëm tani, e di pse? Po? Sepse jam edhe duke kontaktuar me drejtorin e lajmeve, po? Për ta informuar për këtë gjë. Të lutem, dua që gjaktotësia të mbizotëroj, edhe në akuzën e që ishë bënë djali tim, edhe në akuzën që më është bënë mua, drejtësia e Sarandës, të mos nditohet për fundoj e timet, dhe marrë shkaz dhe po njoftoj të gjithë që të takë të Sarandës, që në datën 23 ore 11, është gjyqi i djali tim, okay. Në gjykatën e Sarandës për shkatrimin e pronës së babait të tij gjashme. Po djali tim, në qofë se Saranda, dele dhe thot, një Sarandio që djali tim ka mbajtur një fishe gëzia në dorë, qofë dhe gjatë viteve të këqia dhe viteve 97 e këteja, që djali tim është djali më shëmbëllor që ka Shqipëria, jo Saranda, dhe një gjithë Shqipëria djalin tim, sepse ka prit dhe ka përqelur mbi 2 milion klienta në lokalin e tia. Ja gjithë kohës, ka që 12 vjetë që operën në fushën e turizmit. Dhe pona në përkëmbin me një drejtësi të paqen drejtësi. Dhe djali tim po vuan sot 11 muaj burrë në bënç të Tepelenës, sepse duan dhe gjenë një fajtor pa tjetër. Të vejt a gjenë edhe taksat ja kemi paguar shtetit. Të gjitha taksat, drita, uj, kemi qenë nga njerëzit më korrekt me punëtorët tanë. Punëtorët tanë nuk kanë asnjë lloj ankimi, o kemi paguar të gjitha detyrimet. Okej, okay, më dëgjoj pa. I dashur. Këto gjëra duhet të shikoj me prioritet drejtësia e Sarandës. Okay. Dhe jo të mirë të vetëm pse duhet të gjej një fajtor dhe ka kapur djalin tim edhe mua. Më dëgjoj pak. Dhe na kanë kthyer që bele të zezë. Më dëgjoj pak, të lutem. Dhe gënjejnë nëpërmjet gazetarëve duan të ekojn popullin. Spiro, të lutem, më dëgjoj pak. Po. Se folun për gjakthotësi dhe unë e kuptoj pozicionin tënd, po të flasim si të rritur tani. Unë kontaktova me drejtorin e lajmeve. Po. Dhe më thotë që ajo që thotë tani do të pasqyrohet në lajme, thotë vetëm do na lësh një numër telefoni që ta sqaroj më mirë rastin dhe ngjarjen. Po. Të më marrin në këtë numër. Të më marrin zotëria në qoftë se është me gjithmonë djalë nëne. Edhe në qoftë se është me gjithmonë burrë. Sepse unë jam. Nuk ka lidhje. Shiko, oj dashur. Shumë punëtor dhe shumë djalë nëne. I nderuar, më dëgjoj pak. Dëgjoj pak, se unë në moshë jam djali jot, dëgjoj pak. Po. Se cili të mirën dhe të keqen, në radhë pare bën për veten.
Pastaj nëse e mira jon, juaj e gjithë tjerëve kontribon dhe shoqëri ku ka më mirë. Do më lësh vetëm një numër telefoni të lutem te regjia, jo në publik, që ta sqarojmë pas live. Pjesë numri tim që të morë. Po jepja, jepja pak regjisë, të lutem, nuk e dëgjon kush e dëgjon te regjia. Ti flas tani. Po bimë, nuk e thu. Nuk e mbajmë numrin e telefonit. Nuk e mbajmë numrin e telefonit tim, thosë jam ai ushtrimi emocionuar dhe se mua që të mos. Mos u shqetëso, shiko, i nderuar disa gabimet edhe bëhen. Me apo pa dashur nuk di, të them se është diçka që s'e kam bërë unë. E rëndësishme është. Po s'ka lidhje me emër kjo, i nderuar. Edhe një herë. Edhe një herë, i nderuar. Edhe më bë me atë thuaj. Edhe një herë. Edhe një herë, i nderuar. Edhe një herë, i nderuar. Edhe një herë, i nderuar. Unë tani po flas në emër të televizionit këtu, besoj që më kupton apo jo. E rëndësishme është të sqarohet. Gabimet bëhen, e rëndësishme është të sqarohet. Nuk e di nëse mund të jetë edhe ashtu siç e ka raportuar gazetari, megjithatë na jep një numër që të sqarojmë edhe ta bëjmë siç duhet pastaj. Po, do të të jap unë numrin, do ta ndjer tani edhe do të thaj. Okej, dakor. Do të falësh Klodi. Asgjë fare, nuk ka lidhur. Shiko, edhe një herë. Nuk është ky, nuk është stili tim i komunikimit ti, po. Po jo, nuk ka lidhje, korrekt është komunikimi. Shiko, nëse bëhet ndonjë gjë gabim, rregullohet. Nëse nuk është bërë gabim dhe ka pretendime fallso, pastaj s'kemi se çfarë i bëjmë. Po duhet parë, në rast se qëndrojnë ato që janë thënë, është okay, në rast se nuk qëndrojnë, njerëz jemi edhe reagojmë. Ti më çabili djalin tim e kanë arrestuar pa drejtësisht. Dhe drejtësia do ta gjejmë, do ta gjejmë drejtë. Po po po, patjetër. I dashur, po flas për pozicionin tonë që për raportimin e lajmit. Nxire numrin tim flas tani. Nxire numrin, jo jo. Do komunikoj me, do mundoj do ma nxir, ma nxir numrin e telefonit edhe ta sqarojmë këtë rast. Dakor? Faleminderit. Shumë faleminderit. Jo, asgjë, asgjë, më vjen keq. Mirë bëri. Ne jemi dakord tani. Mos u shqetëso, janë gjëra që rregullohen. Pjesa tjetër pastaj shpresoj që drejtësia të bëjë atë të vetën. Faleminderit shumë. Okej. Ditë mbar shumë diës të nderuar miq, por shumë diës. Në kuptimin e kohës televizive që morëm disa minuta, gjithsesi janë gjëra që ndodhin kudo. E rëndësishme si kundër thash edhe një herë, është që gjërat të sqarohen dhe palët të kenë reagimet e tyre. Kemi telefonatë radhës, mirëmëngjesi. Alo? Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po flas nga Kosova. Po. Jam një, po thua jam një edhe, nuk ka dhe kur buri, ma stresuan këta të spitalit dhe ma shkurtuan brenda sekondës. Aha. A ju ka marrë dhe më përpara në telefon, buri më vdiq, po bën 50, me zi e ndorë ndosin që odhe një gjyqe edhe atë, e ndorë i gjykata e apelit, në batë 7 vitesh. Për të shuare pushuan brenda sekondës. Po. Dhe për t'i dhe në atë që e meriton të dhe që punovi me hake, me djese dhe për popullin e për gjdo loj partij, njëzit e loj partive, ne se i ku ajo pun, tashi nuk po më japin dënë shpëglimi. Vendimi u morë, erdi nga Tirana. Tashi zura dhe përmbarus, jo po fondet, jo po këto, vendimi është marë që në shkurt. Këtu në spital është dërzuar në gusht. Vendimi i gjyqit. Mirë buri dhikë, po për dhe që edhe unë është dhëtni. Nuk na umbaruan halet. Një disë të tjera dhe do të në kam shumë halet, po hajtë për dhe këte, jam, kam shumë nevoj. Buri mu tretë mëre. Edhe nuk gëzovi as një qindar kënga këto. Të shpëj gëzoj do të asunë, as dhjim të. Po për qëfar ishte përfitimis, nga qëfar e përfituat ju këtë gjë? Jo, dhe në gjyqë buri. Kë? Spitalin që e pushuan nga puna. Dhe sa fitoj, sa, do më thënë, në vendimin e gjukatës? Me vendimin e gjukatës, këtu në Korçë fitovi. Edhe në Tiranë, Tirana e la vendimin e Korçës, edhe fitovi. Ta shishë po na japin mërë, jo këshu, po këshu, se që po vërtitin, se që po bërë. Kanë dhe një pretendim që nuk i merë sepse ka ndruar jetë, apo nuk i merë më bërë kësaj? Ja, se që ajo se ka ndruar jetë dhe nuk kalenë, po pyës. Nuk kalenë grua. Jo, zonjë. Po. Edhe njëherë, nuk thash po. Nuk i merë se ka ndruar jetë, po thash po. A ja u kanë po. Parashtruar këtë pretendim që me qënë se ka humbur jetë nuk i takon, po apo jo, kash, kjo ishte ideja. Jo, takon, jo. Si nuk takon? Emri i burit. Se ku të ki marrë lekat e atia? Emri i burit, zonjë. Emri i burit ty li, muke. Ku ka ndruar jetë? Ndrovi jetë para 5 vitesh, në shkurt bën 5 vjetë. Sa kohë kishte kaluar që ishte marrë vendimi? Ha? Ka komunikuar shpesher me ty, them, kur ishte gjallë. Për këtë çështje? Për këtë çështje, edhe i thej, le të dalë vendimi, le të dalë ajo dhe pasaj ja i regulojmë ne këtë punë.
Ta shi pse po na vërtiti në zotni? Unë nuk e mbaj mend bisedën e fundit që kemi pasur me të se ka kaluar 5-6 vite. Po, po, po. Por që gjithsesi të shohim zonjën, të interesojmë në çfarë kushtesh. Po s'ka li, shiko, gjykata në vendimin që ka dhënë për këtë çështje, duhet të ketë ngarkuar pa tjetër dhe ndonjë institucion për ta zbatuar. Cili është? Ose më saktë, e keni ju vendimin e gjykatës, zonjë? Po, re. E ke? E kam. Mundohu, në rast se nuk i përdor vetë të rrjetet sociale, ma nis me dikë tjetër aty që ta shoh, dhe të pyes më konkretisht. Te në këto rrjete sociale, Klodi Karaj. Klodi Karaj? Po. Ma nis me një foto, nuk e di, unë jam edhe vendimin e gjykatës, ma nis të plot. Zonjë, ma nis të plot, ju jeni në Korçë tani, apo jo? Po. E, që mos lodhesh nga, edhe mos shpërzosh nga Korça në Tiran, ma nis me një foto, gjithë vendimin e gjykatës dhe të tashojmë pas të. Dakord? Dakord. Përshëndes, falimderit. Falimderit, gjithë të mirë dhe një vit i mbarë. Edhe për ju, mirë mëngjes, Klodi thot, ku jemi? Mirë mëngjes, Klodi thot, prap Skënderi se di, e ka çdo muaj tani, e ka shpeshtuar pak. Po të shkruaj thot se kemi pasur thot një fest dje dhe s'kam zë kur fillon kampionati. Më ka ardhur informacioni për atë festën dhe ishte kështu me dopjo shëndet ajo. Festa, kampionati nuk e di kur fillon. Do pyes çunat e sportit pastaj. Dhe do të kthej përgjigje. Shkoj me telefonat Ato. Tjetër. Alo, përshëndetje. Kloti, mirëmëngjes. Urdhëro, mirëmëngjes. Jo, jemi një qytetar këtu 100 metra lak televizionit të uj. Po? Kemi aty probleme, të kongrit dhe një herë tjetër, për këtu këtë qendra mjekësore numër 10 të poshtë jush. Po, e di. Qendra 10, nuk kemi kirurg në la ka 5 vjetë. Të lutëm, në boni një thirja asaj zonjës, qeverisë, qërë kjo, ka 5 vjetë një kërë këto gjysë me Tiranës, ju paka shumë me dini. Po. Një, e dyta, këto furat e bukës, që gatuin gjëja bukë misër i shikohë, janë në të tepsi që në kohën e immunizmit. Të marrë bukën është e kam parë. Se ku e kam bua të misa, pika zeza, se njëllet ato materialet e lëmarinës zezë, edhe për në helmojnë, që është kjo këshu? I kam parë ato, madje dhe ngelen aty, poshë bukës. Ta më përse ku e kam përse kërët ishin në atë kohë që bëjnë bukën mizat që bëjnë ata jashqitjen e vetë, ju lutë me e hake uja që drejqin bëjnë, ta shikojnë i shikë të punë më purë. Le që i përdejmë është jo me malë mosë sa telefoni që majmë le, 500 lek, 700 lek, as 200 gram bukë. Edhe atë, kënë do të hash. Shumë e vërtet. Patjetër, jo shumë i bërë që e përcolle, patjetër. Falenderoj edhe një herë për telefonatën. Faleminderit. Ditën e mbar, presim telefonues tjetër, jemi në pjesën e tretë të programit. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo? Alo, Klodi. Përshëndetje, zonjë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Doja të pyesja pak për kompensimin e dritave, jam një pensioniste. Që ta marrë të bëjë një kërkesë. Po tjetër, është përfitim që merret ose jepet vetëm duke aplikuar. Te sigurime shoqërore. Duke plotësuar ato kushtet që besoj dini, nëse jo ja u them unë. Nuk e di, sa është kompensimi të lutëm, për favor. 6 ose deri në 12.000 ca. 6 për person. Po. Faleminderit. Shkoj me telefonat tjetër në 0688-99-00-008 dhe 0688-69-22. 900 në vijim të pjesës së tretë, ora 8:17. Vijim të jemi në programin ora juaj, në bashkëbisedimin e drejt për drejt me ju. Alo, përshëndetje. Alo? Mirëmëngjes, zonjë. Mirëmëngjes. Urdhoni. Desha të pys për punën e pensionit. Mhm. E kam bo, e kam ush vjetë, kam ush 61. Po.
Edhe sa më takon për me dalë pension? Kur i ke bërë 61 zonjë? Vjet në shtator. Në shtator, plus 8 muaj. Tetor, nëntor, dhjetor, janar, shkurt, mars, prill, në maj, të këti viti del në pension. Okej. Okay. Të falenderoj shumë. Azgjë, të lutem. Çdo vit shtohet me nga 2 muaj. Mosha për gratë, për burrat nuk ndryshon, e kemi thënë. Mirëmëngjesi. Alo? Uleni zërin e televizorit, ju lutem, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Claudine. Mirëmëngjes. Po. Po, zonjë. Ule zërin e televizorit, të lutem. Desha, mami im, mbush 90 vjeqe. Edhe e ka zonë Maraku ka 4 vjetë, që thotë ka narur me matë oborin e shtëpisë, Ule zërin e televizorit të lutem. Edhe nuk më kanë thu asnjë përgjigje. Ka bu 2 herë kërkesë. Po. Është kanë si përgjigje, po si plak kjo është, unë jam vetë pensioniste, po si plak kjo është, i kanë ngelë menja, do shkoj këtu, do shkoj këtu. Ta është të bëj një herë telefonat, këtu, shiko, unë nuk e di statusin e... Përgjigje më vonë. O zonjë, po ule zërin e televizorit një herë, se po në ngatronë kështu, të lutem. Ule. Ose mbyllet dhe të sjaroj nga... Ha. Pa. Atere. Pa. Ka disa prona, në rasin konkretësia jo e në nëstuaj, që zidhen pas miratimit të vendimit këshillit ministrave, pas i bën disa të tila, 300-400. Unë nuk e di nësë është kjo rastja, po jo. Vetëm të më thuash emrin e... Personi që ka aplikuar, pra në emër të kujt do të dalë? Tanke Bulli. Si? Edhe një herë? Tanke Bulli. Tanke? Bulli. Bulli. Po pse këtë emër nëse... Kabaj. Nëse mund të adi, pse këtë emër Tanke? Ka lidhje me tankun, emri? Apo, nuk e di, Claudine. Po se ke pyetur ndonjëherë e ke nën, do ta pyesësh edhe. Nuk e di si e kam bërë gjyshrit e mi. Do ke, jo, nuk tha si e kam bërë, se ajo di si bëhet, po. Po them si e kam vendosur emrin. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit dhe juve për. Shumë faleminderit. Shkojmë telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirë si jeni. Me Claudine flas. Claudia. Lodin moment që ju po flisim në të tjetërën, ishte hap dhe telefoni im. E di, ashtu funksionon? Jo, nuk ka problem fare. Okej. Okay. Jo, unë jam një banore e këtu e lagjës Sulpatrës. Kemi problem vetëm një rrugë për të shtru. Rruga është 30 metër që delë nga rruga re e trenit i themine. Që është qendra shëndetësore e lagjës. Kjo është më e keqa se janë shtru shumë rrugë në Elbasan. Që t'i theme emna, nuk hynë në punë, dava 10 metër janë shtru. Ja rregullu. Kjo jona që është problemi i nënave me fëmijë, i smurëve me karroca, që rrëzohen ke rrugica, nuk po marrin vesh, se që po bëhet me ke rrugën tonë. Janë shtru kush sa xhepa të Elbasanit, që nuk i hynë në punë njerëzve, se sa kjo jona që ka të bëjë me qendrën shëndetësore. Edhe nuk është diskutuar gjë kundit, le njerësire pa parë edhe natën. Ku ndodhet kjo zonë? Ku kjo ndodhet te qendra shëndetësore numër 2, lagja Sulpatri. Si bimër verë, ne kemi njësoj, Baltën, Lutësën, shikoje para dy ditësh që ishte shi, ndarkët, unë e kam ashtu dhe këtë si njërë, për nuk e ndora me kamera me të ndrejtën, edhe nuk është vënd fare. 30 metër rrugë, më shumë nuk është. Më e në mundësive, po që ka në një për qatje nga juve, shumë faleminderit. Faleminderit juve, zonjë, që nga dishtit dhe bëni pjesë e emisionit. Ditë në barë për ju, fundjavë në barë për ashtu se jemi. Faleminderit. Shkojmë me telefonat tjetër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhëroj ndëruar. Po. Jam një person nga Korça. Edhe marim një kemp në bashkijë. Po. Kjo është te sa 50.000 lekë që u vodhë. Se i jepet 50.000 lekë e plot, apo i mbajt personit nga 2.000-3.000? E plot. E plot, ndërruar.
Jo, nuk jepet e plot, se po marri 27.000, 27.000, 28.000, 27, 27. Shiko. Ajo, e kanë marrë të ndarë personën, nuk e kanë marrë bashkë me pagesën e invaliditetit? Në dëgjon apo jo? Ajo e umor në janar. Ku se ta shi përmeret shteta në janar. Edhe një. Në janar. Ajo meret e plotin ndërruar, nëse jemi përballë këtyre rasteve, duhet njoftoni institucionet. Sepse ajo është 50.000 lekë pa prekshme, aq meret, fikse. Profesh. Faleminderit ty për telefonat. Jemi drejt fundit të pjesës së tretë, ora 8:23. Shkojmë telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Uleni zonin e televizorit, ju lutem. Zonj. Urdo. Po, flisni tani. Jam një nën, kam mbyllur 10 vjet sigurasione. Po. Ule zonin e televizorit, ule zonin e televizorit, të lutem. Po kam fikur fare. Po. Ok, tani po, më thuaj. Jam, kam mbyllur 10 vjet sigurasione kontribut. E ke fikur televizorin apo jo? E ka fikur. Ule zonj, ule tani se s'ka kuptim kjo gjë, ule zërin televizorit. Ule se nuk dëgjoj dot e kam të vështirë, nuk kam ndonjë gjë me televizorin tënd, ke shumë të mirë. Jo, s'ka problem. Ule tani, të lutem. Po për zotin e kam. Urdo, flisni. E kam 12 vjet sigurasione. E kam fëmijën mbaj dëzhurma. Jo, jo, fëmijën e dëgjova që është parë, nuk është fëmijë. Jo, jo. Më thuaj. Po? Kam 12 vjet, 6 vjet nuk më dalin, 4 vjet më dalin në sistem të Albania. Nuk të dalin në Albania. Kur i ke mbyllur këto sigurimet? Te komuna. Jo, kur, në cilin vit e ke bërë? Për cilat vite? 13-a dhe 21-shi. Dhe nuk të dalin në Albania? Po. I kam të të ratë. Nuk ka si lloj problemi. Nuk ka si lloj problemi. Mjafton që të keni mandatin e pagesës që keni bërë dhe... Jo, libreza si kam, ba jo sot 6 vjetët ka një për kamatë sot. Si kamatë? E, të ka një për me, nuk ke lërë kamatën, zot. Është gjithë tjetër ajo, zonjë. Është gjithë tjetër. Periuda që ti ke paguar e ke në regullë, sepse ke në librez dhe ke mandatet, ndërsa përsa i përket kamatës është tjetër gjë. është tjetër gjë ajo kamatës, zonjë. Po kamatën tani, unë do t'i paguar, pëse të më lënë dhe sa dalë pesjo? Tani, kështu funksionon e dashur. Ashtu funksionon. Po. Kamata kur do t'a paguar ju? Te sigurimet. Po e po nuk me i pranojnë se sot kur të në thonë në Tirana. Po mimi... Do më vazhë të siguratë, në thonë ku të vinë në Tirana. Po pra, momenti po do meret urdri, por po them si vënd aty, meret mandati pastaj pasi del udhëzimi nga po. Drejtoria. E për gjithshme shkohet në bankë dhe paguhet ajo pastaj. Dakord, nuk ka asnjë problemi. Po. Të përshëndes shumë, faleminderit. Kalojmë shpejt e shpejt në publicitet në hapësirën e fundit të reklamave dhe kthehemi një herë në pjesën e katërt. Desa diskutoja diçka për punën e pensionit. Po. Jam Simoni nga Shkodra. Po Simon. Janë përllogaritur disa vite, janë vite 85 dhe në vazhdim deri në mbylljen e kooperativës. Po. Nuk ekzistojnë. Ka arsye se pse janë ndjekur, kanë humbur çfarë ndodh? Kanë humbur, nuk janë ato në. Ja u ka thënë drejtoria sigurime për këtë? Po, jo, drejtoria sigurime që ka marrën ato letrat, aty siguroj zero. Nuk, unë kam punu kuadër nga 80-ta, që jam liru nga ushtëria, qartë. Tani, dhe deri në 91-shin. Ke pyetur? Në 85-ën, mashtë nërpëre se kam leviz nga një sektor, se kam punu agronom sektorit, nga një sektor në sektorin tjetër, deri në qeshorë, i kam ato ditë të punës. Okay, më dëgjoj. Se jam pagu me vendim kryesiet me ditë punët, se jam agronom i mesëm. Okej. Okay. Ke pyetur nëse është pjesë e listës miratuar nga Këshilli i Ministrave i kooperativa ku ke punuar, sepse nëse është pjesë e kësaj liste, problemi që ke do zgjidhet nga vetë institucioni. Në rast se nuk është, çfarë do lë problemi të tjetë, do të vendim gjykate. I kam hell me vendim gjykatet, okay. Më është që në gjykaten administrative në Tiranë, kam shkuja më interesuar atje, dhe atëherë qojmë të kur vinë rrava. E di, ndërruar, kjo është një ndër problemet më të
zakonshme që përballen pensionistët dhe pa folur gjykata askush, as ju, ne jo ajo, s'mund bëjmë asgjë. Po një vendim, më fal se tash, po jo, të shëtë jo, ty, po një vendim që ka dalë, vendim i këshillit ministrave, ku dihun se si pikërisht pra atë, jo, nuk ka nevojë për gjyq, jo, por të gjithë ata. Ju pyeta për këtë, pra, i ndëruar. Dhe, në rast se ish kooperativa bujësore, ku ju keni punuar, në profesionin tuaj, do të ishte pjesë e kësaj liste që ka dalë nga vendimi i këshillit ministrave, atëherë do ta zgjidhte institucioni problemin sikundri ka zgjidhur ato probleme që ka pasur ndikush apo disa në kooperativë që kanë qenë pjesë e kësaj liste. Në rast se ish kooperativa bujësore, për mua është absurde në fakt që sërollate njerëzit për vitet e punës në ish kooperativa bujësore, por që kjo nuk vlen në zgjidhjen e problemit. Kështu që përgjigjja është duhet prisni vendimin e gjyqit. Më kuptoni ndërmjet e gjyqit. Po, me patjetër. Faleminderit. Asgjë, të lutem. Fal për shqetësimin. Nuk më shqetësove fare, për kundër. Të zoti shnet. Faleminderit dhe juve, shkoj me telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Jam një banor nga Mallakasa. Po. E më kanë hequr ndihmën ekonomike. Pse? Sepse kam hequr fëmijë nga fshati që banoj, i kam çuar në fjetë vllai, i mban vllai aty që shkollojnë. Po, ashtu funksionon. Do aplikosh pas 6 muajsh tani. Pas 6 muajsh, po i dashur. Sepse për çdo lëvizje duhet njoftuar institucionin, rastin konkret njësi administrative, bashkia, varet ku je. Po, se mi kanë hequr gjendetor. Tani, për që kisha një janar, duhet e aplikoja prap apo jo? Jo, në tetor, 6 muaj, kurdo që mbaron, e nuk është se nisë nga e para viti. Tani, tetor, nëntor, djetor, janar, shkurt, mars, diku nga prilli do aplikosh. Në prill do aplikoja? Po. Po, ju faleminderit shumë. Të lutem, asgjë. Faleminderit aty për telefonatën. Shkoj me tjetër, ora 8:32 në fund të pjesës, në fund të emisionit, pjesa e fundit. Alo. Jo në maj, se i bje keq pastaj. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhro. Kisha dy pyetje. Kam një cup xhaxhaj dhe i shoqi kishte 36 vjet punë. Dhe atë ditë që i përfitovi këto dokumentat e kempit, i takon dhe për nesër, a i ndroj jetë. A si duat të di e shoqja i takon, apo si takon? Asgjë që ka të bëj me bashkëshortin, jo. Sepse përfitimi ishte personal, jo i ndërruar. Dhe tjetra, këtë 50.000 lekësit, ne, unë jam i verbër, dhe 50.000 lekësit në mbaj në 1.000 lekë kompensim atje. Kjo, mësë shmbajdu për atë të, si që mbajt të pensioni? Shpërblimin, jo, në bashki. Po pra po, shkuat e morët atje, po ja usollën? Po, në postë. Po pra se, edhe të pensioni mbahet ajo e zarfit postës. Dhe prandaj mos është e kjo gjëja. Mirë. Më kupton? Mendoj unë, gjithsesi ajt po pyesin për merak pastaj. Faleminderit shumë. Mirë, ja kalos mirë, shëndet. Edhe ju. Shkoj me tjetër telefonues, alo, përshëndetje. 1000 lek, po jo 3000 sa shtat dikush par. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Kush jeni? Alo, mirëmëngjes. Lodi. Po. Jam një pensionist. Kam ja 4 vjet që kam dalë në pension dhe jam edhe kam punuar, jam me sigurime me karta të rregullta. Kto do jemi pension shtesë? Si shtes? A i rinë pensioni? Po. Po? Ndërko? Kam punuar nga 4-5 vjetë. Pas me pensionit? Te, në bas pensionit. Atere, në momentin që dole në pension, po? Dhe punove, një kosi gjatë punës e meri edhe pensionin? E mirë një. Një nuk të quen ndërruar? Te, në privat jam unë, ato i kam paguar qartë, i prishet shtetit të ju. Po, tali, do të them të vërtetën apo të të gënjej? Po, jo, të vërtetën, po. Atere, ja si funksionon i ndëruar. Për ata të cilët dalin pension dhe kanë mundësi të punojnë më pas, ose duan të punojnë se si del pensioni, po, e përfitojnë periudhën e siguruar pas pensionit, vetëm në rast se heqin dorë nga pensioni. Që do të thotë? Jo,
pension e kam marrë, kam marrë. Që do të thotë, në rast se ju nuk e merrni pensionin dhe punoni për 4 vite, për këto 4 vite ka shtesë 6% për çdo vit pune, në rast se plotësoni dhe kushtet e tjera. Dhe 6% nuk është pak. Unë e kam marrë pension. Në rast se merr pensionin, çdo person, burr apo grua që punon pasi ka dalë në pension dhe e merr pagesë mujore të pensionit, nuk i llogaritet për efekt pensioni. Në dukje është absurde kjo gjë, por që ligji kështu e thotë. Edhe unë jam dakord sikundër ju, por Mimo shteti nuk u mbet gjë këto. Unë ato leka që të marrën, sa ato leka që të kam lënë, sa të konte. Edhe unë me ty jam, por që ligjërisht funksionon kështu, deri tani. Mirë, faleminderit. Përshëndesit dashur, faleminderit juve për telefonatën, ditë mbarë. Jemi në 20 minutat e fundit të programit dhe për sot. Halo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Treguar, presim pak sekonda për telefonuesin tjetër. Në dyrma që i keni në të djathë të ekranëve tuaja. Mirëmëngjesi. Në këtë njemi. Po. Jam gjithë një qytetar për Shkodër. Mhm. Edhe kam vajzën më tumë në Pisu. Në? Pisu në lashë vëbensit. Okej. Okay. Edhe nuk është... A kënë punë. Se peshku. Se shka marë... Gjatën e qoqit. Vjerën, si thojtë, e është me Vivelina me sene, e ka lanë punën që e ka ndivunu të peshku. A s'ka njim, a s'ka kërjesan, e ma është buhet për i punët, edhe do të mëna i shpivi që për i ti. Edhe i shoqi që përën në kumë, që është me bjadet e me sene. Edhe njërë, një sekundë, pse porin në shtëpi? Porin në shpi për i tja, për i vjerit. Qëfar ka vjeri? Është i lo, një marumë. Ai i shërben vjerit. Po, ata kanë punën të tjerë. Mendova se nuk e lejon të punonte, u duk absurde. Po vjeri trajtohet me ndonjë pagesë invaliditeti, çfarë problemi ka? Jo, po jam në pensionin. Po pse? Ah, shpension. Pa. Po mi mund të aplikoj vajza për kujdestar. Ku? Në institucion, te kempi. Pa të kembi e nuk i ka thënë doktori skep se më nëshme këtë punë, që i ka thënë i doktori i Shkodër. Jo, po dhe më për shoqërës... Kalonë e punë të shtërdivit, edhe shoqërë me diabetes për në ngërkun, kja ka me shpide, shë... Të mërshme. Shko, du të aplikoj, ose të sigurime shoqërorë, ose të bashkia për ndonjë ndim, vajza. Tjetër mundësi nuk ka. Në kupton? Okay. Të bashkia... Aty ku e latë që cila bashkia e kapë, po, pa tjetër. Që mund të shkojnë, që mund të aplikojnë aty? Dëshkojnë aty të aplikojnë, në bashki. Ja u shpjegon në punojnë si për kadës aty ndërruar se qëfar duhet bëjë. A, e të falemderit. Falemderit e ty për telefonatë, ditë më barë, shkojnë telefonuës tjetër, mi më gjesë. Alo? Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje, si ka duat? Mirë, si jeni ju? Jam tonë, po? Krye familjare, jam e divorcuar, mm-hmm. Po nuk e kam aksës problemin që jetë e punën atë krye familjare. Cili është problem, se nuk u dha për nëna krye familjare? Nuk është dhënë. Jo. Ju faleminderit. Të lutem, faleminderit ju për telefonatën, në ditë mbarë, është një paketa e solidaritetit disa muaj më parë që ishte edhe për nënat krye familjare, ajo po është përndarë për gjitha kategoritë, ndërsa për fund vit jo. Mirëmëngjes, telefonata. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhëroni. Jam i biznesmen në zonën e Sukrit. Po. Durrësit. Po. Am mbytur këta biznesat e pa licenca, pa gjë, pa tuti, pa tumor, por i do të kanë hapur me tavolina në përshpira. Ku mund të ankohemi? Në përshpi? Ku mund të ankohemi? Po si kështu? Am mbytur. Qëfar kategoria po i kënë përgjësi? Artikut e ndryshme, kam, në përgjësi. Në mbytur, janë hapur, shesin harri, edhe kanë lishen, mbajnë lishen, shesim harri, thonë edhe kanë lishen për dyqanë, kanë dyqanë e brena. Nuk t'im ku t'ankojemi. Janë biznesi regullë, me tatime, me gjitha, me siguracion, me tëra. Bo. Nuk t'im se ku t'ankojemi. Kjo konkurenca e pandershme në çdo fushë, eh? E dim konkurencën, mund të jetë e pandershme konkurenca, nuk kam problem të konkurenca, hajtë të konkuroj. Jo, s'duhet jetë e pandershme, pra. Jo, po s'duhet jetë e pandershme, këtë po them, pra.
ku mund të ankohem? Ju e keni aty për zonën tuaj, besoj, apo jo? Po, në zona ime, janë, të zona ime janë 3-4 dyqane që janë pa licenca, pa të insiguracione, pa gjipëgje. Kanë hapur derën e shpisa atje, kanë bërë si dyqane, shes. Okej, okay. Mirë, për cilim si rast, falenderoj shumë. Faleminderit. Ditë mbar. Shkojmë me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Shëndetje. Lodi Garej. E pas ke marrë kështu, po. Hajde, ndjenë, jemi zhjitojnë nga Laçi. Okej, okay. Mos bërtit shumë të lutem se të dëgjoj shumë mirë. Po, faleminderit. Po. Du me bëj një kërkesë, ku gjabëj në ministrisë, a këmenisit, a presidentit, a... Bëja presidentit. Ja. Jemi mja, kemi ma më hapë të shvizurë, ozot një, se jo këtë një jenë në nëndetore për këtërë, me hek TikTok-un e Facebook-et. Pse ma? Pse ma, se këtë të vra për dite, të bërë seks në nëndetarja, me këtë nëndetarja, me hek TikTok-un e për kërkimi, e kemi një nga latë, nga kërbini, flasë, jemë shumë i qëtësu. Po mi, mos i përdorë hiqe TikTok-un, Instagram-i, Facebook-un. Kam telefon, kam telefon. Ju e keni të hiqet në përgjithësi. Stima me blokoj kanal. Po ta lumsa. Se do të jubë ditë ja më dorë. Zën kemi se të ngjum televizorat. Bo. Marvina. E kuptova. Mi blok, ha, faleminderit. Po bëj një letër një presidentit, ku i dihet. Mirë, faleminderit shumë. Ditën mbar shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Jam një zonjë nga Pogradeci. Kam një qupë të divorcuar dhe ka një qupë këme vete. Po? Dhe e kisha të murë. Ta që qupë kam bërë gjimnazin, ekselente, dhe në kohën që i dollën bursat, qupës i dollën të treja me jeshile në universiteti privat. Zdejshëm neve e dërguam se s'kishim rrugë zgjidhje tjetër se na humbiste viti shkollor i qupës. Po, pse në privat dhe jo në publik? Atje i doli, nuk i duali. Po nëse ka qenë ekselente, nëse ka qenë ekselente sigurisht do i dilte. Po, të treja degët që hodhi, të lutem për Zotin, i doli atje me jeshile. S'ka problem jo. Po them që pse. Okej, aha. E atje i doli. Tash i neve ajo çupka me 33.000 lekë ndihmë ekonomike. Ja kanë prerë dhe atë ndihmën ekonomike dhe thonë që pse e shputën në shkollën private juve kishit pa e shputur. Ashtu funksionon fakse. Nuk linim do të qupë këm pa shkollë, e di, por, jo, s'ke qaj bon, sepse kështu funksionon, zoj. Pra pavarësisht pa mundësive që keni ju për të paguar, sepse te ke fundit aty i doli, po. Ligji nuk e interpreton atë statusin e, po. ose atë se qëfar ju shtyu ju për ta dërguar në privat. Më kupton, po. Se ligji është nocion që është ashtu, po, strikt. Po. Më kupton, nuk është se. Po, e dashur, po, për fat keq. Po, t'ja presin edhe qupës të madhe, o prejnë të dyja dhe atë. Si? Edhe si jemës, ja prejnë dhe ata e kemenjë të dyja po, në nebi. Po sepse janë të dyja në nebi. Po, dhe të ardurat aty janë një familje. Në një familje. Po. Po mi qa rrugëzidhje mund të ndjek, të lutem, zotë i kjo dhe mjetë. Shiko, për ndimën ekonomike nuk është se ka ndo një rrugëzidhje tani në këto kushte që jeni. Kur ja ka ndërprer, sa ko po bon? Ja ta shiku vajt më të mërnim këtë vuaj janar, ne ja okay. Kam prerë, thot ata, se atere. Nuk deklaruat juve që ne shqupën e shpumë në shkollë private. Ky është gabimi që bëhet, pra. Atere, vajza juaj, do bëj një ankesë në bashki apo njësinë administrative. Dhe në rast se vjen sërish e njëjta përgjigje, do aplikoni pas 6 muajsh. Po. Shumë faleminderit. Asgjë të lutem. Po faktikisht unë administratorit ja kam thënë çdo ditë që na doli bursa. Po nuk është me fjalë gjithsesi. Çdo ditë. Po pra. Vajta i thash kështu, si mund të bëj unë thash, se mos më bëj ndonjë avas. Po çfarë thua tha majta për një fëmijë si ajo tha duhet ta ndihmojmë të tërneve. E kështu me fjalë. Ai vetë burri pas dije i thotë që jo ligji është kështu. E pra, me fjalë thon ata po pastaj kur vjen puna me. Faleminderit shumë zonj dhe gjithë mirë. Shkojmë tjetër. Faleminderit edhe juve. Shkojmë telefonat tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroj dashur. Faleminderit dhe juve. Dëgjoj, kam bërë për 4 vjet 147 telefonata tek juve. Për 4 vjet ke bërë 147 telefonata? 147 telefonata kam bërë për ju. Mm-hmm. Ke juve, është më një janë tjera zi këtu në rruga Vangel Qeqa. Po.
është një rrugë 50 metra, është turp, turp që në Tiranë, të bëtë kjo rrugë këtu, edhe këtu galojnë të gjithë makinat që shkojnë për në prush. Majnë kresën ke karburanti, ke kresa varezëve, edhe ikin këtu dhe dalin për në prush. Ishtë bëjë një baltë edhe një ujë i papar këtu, për dimër pose po, për beha që i qahën tubat, ishtë gjëna të thush që jemi në Tiranë. Po them pra, 127 telefonate e këmë bërë dhe ti ke thëmë që do kemi lemruar, kemi bërë këtë në regullë, po asë i gjesë po bërë. Unë jam Kjeraxhi, thash, jam Kjeraxhi. E kam 4 vjetë që rikëtu. Po ishtë turpi mas që të shofër të rrugë këtu. Kuptoj. Ka ardhë herë gazetare juaj, ka ardhë herë këtu, asë njës doli, që është dola unë jam i smurë, edhe dola unë atje fola me te, qatë bëndën ajo, s'ki që qatë bëndën majo, s'ku njëri tjetë zilë të më nga shpia, që koshën gjithë nga për balkone, se ato janë vilat gjithë që janë bërë treja. Ne, kuptoj. E vështë, ishtë një marketi vogullë, qatë për dirike marketi ishtë rrët, 50 metra rrugë ishtë, është balë dynjaja. Pra, ne pas kemi për cilë dhe e kemi bërë punën tonë, apo jo? Po jo, kemi për cilë dhe online, do më vjen kejë o kloti, vjen kejë se nuk jam shumë. Jo, po thëmë që, ideja ishte këtu që në ndimoni dhe juve të pakten që të... Qa ndimoni unë të, unë jam... Pa jema jo, qa ndimoni, po kur vjen dikush aty që ngre shqetsimin tua, njerëzit duhet të atonë dhe shqetsim. Po nuk dali më online, se kam frikse e prishë në avlit. Se kam për në avlit edhe i kalim që ishtë, po... Hyri njëra këte që vini nga prushi, tali për në kominat, ke karbaranti, tjera dhe rikë të dhe, sot e ikim rapsht. E kuptova. Minderur, unë të falenderoj shumë për telefonatën 128 satë që bërë. Falenderit. 128. 128 sot. Sot. Oke, më bukur. Si i kemi muruar. Shkojme telefonat tjetër. Alo, mirë mëngjesi. Alo. Alo, për shëndetje. Shëndetje. Jam një zonjë nga Përmeti. Aha. Po, dhe e merja një kemp, jo nga sigurimet shoqërore. Nga bashkia? Nga bashkia, po. Dhe merjim 124.000 lek. E kam për 90? Po. Po, përse na ullë këj kemp ne, ku kevin 500 sëmundje dhe... E di. Na jatin shumë pak. Është bërë për të gjithë? Asu nuk e di. Po. Përndaj thashtë, të është bërë 90, po. Pa nuk është vetëm për një person. Si mund të vazhdojmë apo? Po kështu si që është aktualisht. Nuk ka asë një rrugëzirje. Jo, për fatë keqë. Deri në një vendim apo momentu dytë nësa ta do shojnë me prioritet për ta ngritur. Tani ne me mendoni që do na ngrini, nuk mendoni që do na ullni. Po tani. Apo nga që hanim shumë neve 20.000 lekë më shumë. Po pra... Që të themi, faleminderit të dashur për telefonatën, ditë mbarë për juve, të shkojmë me tjetërën, alo, përshëndetje. Përshëndetje, ndjesi. Mirëmëngjesi. O, këto, da mund sqarosh për diçka? Më thuaj. Du të aplikoj për energji elektrike, se jam invalid i grupit 2. Po. Qarë kushtet duhet plotësoj? E para kontratët duhet jetë në emrin e aplikuesit. Po, në emrin tim është. Të ardhurat duhet jetë vetëm nga pagesa që ke, pensioni dhe jo burimet të tjera. Mos kesh personat të tjerë në familje përveç gruas. Në kuptimin e certifikatës. Po vetëm me gruan, ja. Dhe jo burime të tjera të ardhurash që mund t'i dërgoj dikush. Edhe 700 metra tokë bash me trullin kam. S'ka lidhje fare. Më kupton? Shumë faleminderit. Aplikohet pastaj dhe shikohet dosja. Pa aplikohet s'është se humb gjë, më kupton? Po. Faleminderit shumë, i nderuar. Faleminderit. Ditë mbar, shkoj me telefonat tjetër. 5 minuta jemi deri në përfundim. Alo, mirëmëngjesi. Alo? U le zërin televizorin, të lutem. Mirëmëngjes. Alo? Po? Janë një nga Korça. Po? Dhe kam aplikuar për legalizimin e shpisë që më 2006. Flisni, zotëri, ju lutëm se imi në fund. Në gjenjeni, jo sot, por nesër kanë erdhur i kanë verifikuar, të gjitha gjerat i kanë dhe fotografi, dhe nuk në i apin.
Ke pyetur nga viti 2006 deri sot? Kam pyetur shumë herë dhe tash që u bën këto zgjedhje. Çfarë do të thon? Po vista me datën 15 vajta na ishte drejtori këtu. Vajta atia ishte na priti fare, tha ikni ikni tha. Zdoli fare për jashtë. Në emër të kujt është bërë aplikimi? Po. Në emër të kujt është bërë aplikimi? Alex Kolvani. Kush? Alex Kolvani. Alex. Po. Mbi emri? Kolvani. Në cilën zonë të Korçës? Pirg. Edhe njerë? Pirg. Në Pirg? Po. Se s'të dëgjoj mirë prandaj. Si? Po IRG. E po emre e thash, mirë thash. Faleminderit shumë që morë, ditë mbar. Një gjë tjetër. O, po shpejt pak, të lutem. Ne mi paguajmë të gjitha taksat. Aha. Të çdo gjëje. Normal. Dhe dritat e rrugës ndriçime nuk u kemi. Një shtyllë ka 5-6 dukana. Tjetra, paguajmë taksën e gjelbërimit. Ore, s'kemi gjelbërim, neve si e paguajmë taksën. Unë tua ta di ku e kam gjelbërimin. Në fshatin Pirk. Po, normal që e njëta zonë është. Po. Edhe kjo absurdë është, por që është pagesë e cila nuk është taksë që nuk është hequr edhe në kushtet kur s'ka gjelbërim, po themi, por që ekziston. Po s'ka gjelbërim, si i paguash këto leka unë? E di. 15.000 leka kotë të kotë, 15.000 leka për ndriçimin, 15.000 leka për pastrimin. Pastrimin, kosh i plerave rri aty njërë në javë dhe mund të heqin. Bashkja e maligjit. Shumë e drejtë. Gjithsesi unë falenderoj shumë për telefonatën e ndëruar dhe duroj ditë të mbarë dhe fundjavë të mbarë. Do shkojmë me telefonatën ndoshta e fundit për takimin e sotëm. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, ule zërin e televizorit, të lutem. Po, nga Durrësi u marr? Po. Ule zërin e televizorit, Durrësi. Kam një problem me këtë, takim taksa në Durrës. Kam pasur një lokal, një bar, një restorant para e 2 vjetësh. Këta zotrinjt më kanë vënë ku bënim i kishim këto faturat, i kishim online, edhe bes faturë porosi, pasaj pritësh faturë pagesë. Këta i kanë logaritur taksat e tyre, i kanë logaritur tash edhe faturë porosin, edhe faturë pagesën, edhe gjoja kanë sjellë një letër, një herë ne pasim kaluar në basë 5-6 muajsh, pasim kaluar në biznes të mafë. Që një problemi, një letër të tjilë nuk arë në dorën tonë. Na njoftojmë në basë një viti, basë ne kishëm mbyllur lokalin, në restoranit e nuk heci, na njoftojmë që ke për të paguar taksa ku dy unë që jeshu e ta, shkojmë, bëjmë ankimime, e kapin gabimin se si e kam berë dhe nuk në e pranojnë si zgjidhje. Pse? Po se pranojnë, më thonë jo. Ne jo kemi dërguar letër, duhet të ankimonit brenda muajit. Apo nëse ka kaluar afati, pastaj është pak probleme i ndërruar. Po s'na kanë sjell, nuk na kanë sjellën këtë letër. Nuk na kanë sjell, ata pretendojnë se kanë sjell, po ne nuk na ka ardhur një letër e tillë nga posta, as me email, ne kemi pas adresë emaili, kemi pasur të gjitha. Edhe nuk na kanë sjell që na njoftonin që jet. Në emër kujt ka qenë? Në emër kujt ka qenë biznesi që të pyesim? Në emër të djalit. Si ka djali? Sadik Para. Në Durrës, ë? Po, në Durrës, në Volga. Në Volga. Po biznesi e ke mbyllur tani? Po, biznesi ka një vit e gjysë që është mbyllur. Okej. Paja. Mirë. Të falenderoj shumë i nderuar se jemi edhe vonë me kohën, ishte gjithçka për emisionin e sotëm, ne bashkë takojmë gjatë ditës së lajmit dhe nesër në emision. Mirupafshim.